Këtë të martë në Shkodër do të zhvillohet edicioni i radhës si trofeut Agim Tafili. Federata Shqiptare e Ciklizmit në bashkëpunim edhe me Bashkinë Shkodër i kanë marrë të gjitha masat që ky aktivitet të shkojë ashtu siç duhet, për të vlerësuar dhe nderuar më së miri emrin e legjendës për të cilin organizohet. Ekipi i vllaznisë ka kohë që përgatitet për këtë aktivitet dhe gjendja e sportistëve duket shumë e mirë, edhe trajneri Leonat Kola duket shumë entuziast për paraqitjen e ciklistëve të tij. Të mbetjen e kena punuar fort që në fillim vitit kena filluar fazën përgatitore. Ekipi ka ardhur vazhdimisht në rritje përveç vështirësive që ka dihet si ka sporti i ciklizmit. Shpresojmë si kena rritë afër formës maksimale. Shpresojmë si këtë aktivitet që është një nga më të rëndësishmit të Federatës Shqiptare të Ciklizmit për 2024. Ta mbyllim me sukses, as më tepër si është edhe në Shkodër, bëhet për herë të parë një nga figurat më të mëdha të sportit të ciklizmit në Shqipëri, Agim Tafili. Këto rrave kanë pasur arsyeshme, me bë tretë në Shkodër për arsye se ka thënë drejtën është rrit i thjesht shkalla vështirësisë. Shpresojmë pas tërvitjes mas shumë sakrificat që kanë bërë këto çuna këtë periudhë, tham se ta mbyllim me sukses këtë aktivitet. Edhe dy ciklistët e vllaznis, Bruno Kola dhe Matteo Balaj, shprehen optimist që do ja dalin ta fitojnë trofeun Agim Tafili. Normalisht është një detyrim me thanë që duhet me fitu se zban një Shkodër, pasanaj gara është gara që të më të nëllim, po ne si qiklisat vaznisin atë detyrim që me lanë matë mirën në këtë gara. Normal me fitu, sigur kena fitu gjithmonë. Për këtë gara jena kena rrit bagi nivelin që me fitu për kupën Agim Tafili. Trofeo Agim Tafili, ndryshe nga vitet e tjera, këtë herë do të zgjas 3 ditë.